10 aksidente në një muaj. Ky është bilanci 11 muajve të këtij viti. Në bazë të burimeve nga drejtoria vendore e policisë së Shkodrës, janë shënuar afro 120 aksidente rrugore. Rreth 30 persona kanë humbur jetën, ndërsa 10 të tjerë janë plagosur rënë, ndërsa më i lart është numri i shtellësve të plagosur lehtë. Në këtë mënyrë, më shumë se 2 persona në muaj, sipas policisë, humbin jetën vetëm si shkak i aksidenteve automobilistike. Në shumë raste, shkaki i aksidenteve është shpejtësia dhe mos respektimi i rregullave të qarkullimit rrugor nga shoferët, por jo pak problem janë edhe rrugët e qarkut Shkodër. Sipas të dhënave nga policia, aktualisht në gjithë qarkun janë 13 akse rrugore që cilësohen si njolla të Zeza për aksidentet. Në rrethin e Shkodrës cilësohen si njolla të Zeza akset Shkodër Bushat, Shkodër Via e Vrakës, Shkodër Velipoj, Shkodër Mjed, Shkodër Muriçan dhe Krye Bushat Mjed. Në rrethin e malësisë së madhe janë njolla të Zeza segmentet Via Vrakës, Koplik Hani i Hotit, ndërsa në rrethin e Pugës problematike janë rrugët Pug Fusharës, Hadroi Çafbene, Fusharës Çafshllak, Çafmali Fierz dhe Çaf Çerre Çelës. Gjatë këtij 11 mujori të vitit 2016 janë arrestuar në flagrancë rreth 140 drejtues mjetesh për drejtim mjeti pa leje drejtimi dhe në ndikimin e pijeve alkolike. Nga këto afro 40 raste janë në sektorin e policisë rrugore Malësia e Madhe për drejtim mjeti pa leje drejtimi dhe afro 90 raste në seksionin e policisë rrugore Shkodër. Seksioni i policisë rrugore në Pug ka shumë më pak të arrestuar. Pavarësisht sensibilizimit apo edhe masave disiplinore, aksidentet në qarkun Shkodër vazhdojnë që të jenë një fenomen problematik, duke marrë jetë njerëzish, jo vetëm për ndërgjegjësimin e shoferëve, por një ndërhyrje duhet edhe në infrastrukturë, të paktën në 13 segmente të rrezikshme që janë një burim aksidentesh.